morë me avdes dhe spaku dire qatë namaz i falim. A banë për në pas të imë në ra me fletë? Banë me fletë, që transmitohet ka imë një abasi, se pe jamere sa Allah shem, ka dalë dhe ka kri nevojen, e ka pastru fityrën, i ka la dur dhe ka ra me fletë. Pra nëse ka vakë të lasa bajë, lejon, deri sa Aisha transmiton dhe thotë, sa e ma i menë unë, pe nga meri Allah në kone si firit ka pushu. Ka thonë djetartë, ka pushu pe nga meri Allah në kone si firit, përveç se në Ramazan, kone si firit, e ka groni si firin, ka bojnë stikfar dhe ka bojnë badet. Pra në kone si firit, pak para sabahot, nëse njeri, asë i sigur, që ka mundësi të zgjohet për sabah, banë që të pushon. Bile sunneti pejgamberit Allah. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazi nata është më i preferuar namazi Daudit. A dini si ka bon namaz Daudi alaihi salam? Tho gjysën e natës ka flet. Pastaj në mesin e natës ta zgju. Tash parashtrohet pyetja, pse i Daudi alaihi salam asgju bashkë mesin e natës? Në të gjërin këtë hadith tjetër, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku dvejnë në mesin e natës hapën dyrtë e qiellit. Ku dvejnë në mesin e natës hapën dyrët e qiellit dhe Allahu Azza wa Jall si që takon ati zbret në qiellin e dunjos. Allahu zbret në qiellin e dunjos. Dhe thot Allahu, a ka dikush që kërkon diçka që ti përgjigjem? A ka dikush që lutet që apranoj luqën e vetë? A ka dikush që kërkon falje ta faljat? Në i transmitim thot, a ka dhe një gajle gji? A ka dhe një borgjli, a ka dhe një njëri që ka probleme dhe gajle dhe derte që kja heki gajle dhe derte. Deri kur? Deri në mëngjes. Pra të thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një hadith, njëri ma afër Allahut të vetë anë qastet e fundit të natës. Ma afër zotit ta, i jenë pjesën e fundit natës. Dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ashtë një qast i natës, që njeri ju nuk e qëllon në këtë qast, e ti lutët Allahut Azza wa Jall me diçka, vetëm Allahut i përgjigjet ati. Allahut Azza wa Jall nuk e këthem prapë. Thotë, kush këtë mundësi të jetë një badet, në këtë kohë, le të jetë. Pra, mesin e notës edhe mas në mes notës. Mas në notës, është koha më preferuar që njeri ju të zgjohet edhe të banë i badet. Qoftë edhe me dire qatë namaz. Ka se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush ban direqat namaz me 10 ajete. Pra nëse namazin e ti nuk i lexon vetëm se 10 ajete, shkruhet te Allahu që kur s'ka me qenë nga gafletxhit. Ato që se përmenin Allahu. A ke dëshirë të regjistrohet te Allahu që mos kesh nga gafletxhit? Spaku me 10 ajete. E kush ban namaz me 100 ajete, shkruhet te Allahu nga ibadetxhit. E kush ban namaz me 1000 ajete, shkuhet te Allahu Azza wa Jall nga mukantarin, ata të cilët janë pasanika milionerët. Milionerët kush janë? Ata të cilët e falin namazin e natës me 1000 ajete. Thot 1000 ajete. Sa janë 1000 ajete ka thonë? Gjuzin të barke, gjuzin amme me lexu, janë 1000 ajete. Dhe gjuz. Ka 30 faqe, ka 20 faqe, sa bojnë 40 faqe. Cili prej neve s'mund me lexu. Po thotë, si di hifz, mund me lexu edhe hapur Kur'anin. Namazin na file, ban me lexu edhe me Kur'an qenë. Për shkak se Aisha radiallahu anha, ja falte namazin e teravis, një gjalosh i ri që e qunin dhe kuan. Dhe kuani, i prindte namazit Aishës, dilte imam, Aisha për mas. Dhe dhekuani nuk ishte hafiz i Kur'anit, amo dinte lexojm Kur'an dhe lexonte me Kur'an çel. Me lexu me Kur'an çel, namazin nafil, namazin e natës lejo. Pra merre Kur'anin dhe lexo spaku një herë në jetë ta praktikosh një sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra sunetet e harrura vlezat të ndershëm, është gjithashtu që ne kur zgjohemi nga gjumi, të lexojmë 10 ajetet e fundit të suratu Ale Imran. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë e pëlqente, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
Ne i ka preferu që ne, nëse zgjohemi, ta zgjojmë gjithashtu dhe familjen. Preferohet gjithashtu dhe njëherë që namaz note të falmi me xhamot. Për shkak se Abdullah ibn Abbas që ishtam, po ashtu transmetohet nga Abdullah ibn Mesudi. Transmetohet nga Hudhaifa që janë falë me pejgamberin Allahut notën. Pra dhe njëherë mu falë me xhamot, në veçantë që kanë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që zgjohet notën dhe zgjon familjen e tij, falin direkt namaz, shkuën te Allahu azza wa jall nga ata të cilët e kanë përmend Allahun shumë. Preferohet që nëse zgjohemi notën, të kujdesmi, të lutemi dhe të kërkojmë falje. Në veçantë, pjesën e fundit të notës, siç ka thash se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se Allahu azza wa jall zbret në pjesën e fundit natës. Preferohet që nëse zgjohemi të çojmë salavat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra një senjori thot për neve, po çka të lutna, s'po di çka të lutna. Atëherë nëse nuk dimë lutun, apo tregoj këtë hadith që transmeton Tufail ibn Ubay ibn Ka'b. Tufaili transmeton nga baba vet. Baba i Tufailit ishte Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b i thot, i thash pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ya rasulullah, unë jam njëri për atinve që qoj shumë salavati. Dhe kur lutna, qoj salavat. Sa pjesën e kohës e lutjes e kam përcaktu qoj salavat? Ta për jamere Allah sa të dush. Tha ban një qerek kohë me qu salavat. Tha ban, a më me shtu edhe më mirë për ty. Tha atere do qoj salavat gjisën e kohës, salavat gjisën do. Tha ban, po me shtu edhe më mirë. Tha atërë do qëj salavat ditë të tretë të kohës. Tha është e mjaftushme. Tha është e mjaftushme vitë më mirë, po nëse e shtonë edhe më mirë. Tha atërë hitës po lutë. Tha qatë kohë që kanë planifiku mu lutë, tha vitë po qëj salavat. Allahumma salli ala Muhammed, wa ala Ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, inne ke Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammed, wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, inne ke Hamidu Majid. Nëse ndodh viçi çon salavat pejgamberit. Çka ndodh? Ka thon pejgamberi Allahut, atëherë Allahu ti hek gajlet dhe ti pastron gjunot. Gajlet e dunjos dhe ahiretit Allahu ti hek. E gajlet e ahiretit kush janë gjunot, edhe Allahu ti lën gjunot. Njeriu çka kërkon pe Allahut? Pe Allahut kërkon që ti hekën gajlet e dunjos dhe ahiretit. Nëse çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëre hekën derta dhe gajlet dhe problemet e dunjos dhe problemet e ahiretit. Dhe i lanë mëkatet dhe gjunat që janë derti më i madh i ahiretit, pra nëse çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.